Edhepse në Vermosh, termometri shënoi rekordin minus 20 gradë të gjitha akset rrugore nacionale e rurale në qarkun Shkodër për her të par pas 30 vitesh janë të hapura. Me gjitha të, kujdesi duhet treguar maksimal kur lëviz për në qafthor theth, drejt Kelmendit, apo malit të Shoshit, kjo për shkak të ngricave në rrug. Ngelet problem dhe shumë shqetësues përdorimi i këtyre mjeteve në këtë segmente për shkak të temperaturave të ulta dhe ngricave. Aktualisht sot ka shkuar deri minus 20 gradë në Kelmend, po thuj se minus 17 gradë në qafthore. Probleme ka rruga e Prekalit, atje ku ka pasur rëshqitje gurësh. Familjet që jetojnë në këtë zonë fatmirësisht nuk kanë paraqitur emergjenca shëndetësore këto ditë. Për nevojat ushqimore janë administratorët që paraqesin listat në Komisionin e Emergjencave Civile. Her pas here neve si Komisioni i Emergjencave kemi deleguar detyra paktën të dërgojnë nevojat minimale për familjet nevojës në këtë periudhë, sidomos kur izolohen nga dëbora. Java nisi me temperaturat të ulta, ngrica e reshje dëbore që fatmirësisht nuk krijuan probleme të mëdha me përjashtim të ndërprerjeve të energjisë elektrike, si pasoj e defekteve.